E, kështu një mirë që për thëmë juve. Veç ngoni mirë, ngoni mirë që për thëmë. Së që më jetë për gjinaune, qëre, plot mish. Qëre baklova këtë të natë mirët. Shishe po, për shpejt qefi i bëj këtu punë, o shok. Për qa gjina, për qa gjina, di ti, për qa unë i mjetë për gjina. Në këm të natë mirë, që që po veshe? O budoll, edhe brekt hugujt kam, ti mund këtu gjina. Për qa? Më në bëj qefin veti, për qef këtu, kënosh dhe qështu, e bëj tash Bajramin e dytë, nuk je për gjinane, mos e bë marak. Mos këtë që si di qa mirë e qa keq, po, unë e qështu tash e kam jetë, nuk du kërkuj mi përzin jetë, pa dhe mas më përzini jetë, mas falni për mu në unë një kojë, se, gëni, kur për ju vy lek, për më je baba, hajde amni mën, leni ato si di këtë sene, që më foli, po, se kam gole. Që me kështu, shikon që, një parci me shqia në unë, të në të mirat e zuat, apo do mi përzit, apo do mi shtirë, në qërë dhe mi shtirë, e. A do djall, a do kep, a do speca, që apo do në rasim. Në këm të në të mirat, gratë, po se bëni më rak. Çdo natë vjen ka një një me disht. Të ne ka më burë, për qanë e gjina. Gjina jetë që më këshyrë ato të ditën në më shonë, një jem baba për të jo, më dollë. Ate ka lëfsh mirë, mos u mërzit, e bën Zoti mirë, bëhet mirë një ditë. Qys? Hej në unë.